Ministri I Jashtëm turk ka konfidan gjatë takimit me Ministrin për Europën dhe Punët të Jashtme Ikli Hasani, ka këmbgulur në kërkesën për largimin nga Shqipëria të të gjithë anëtarëve të mbetur të organizatës FETO, që Turqia e konsideron si një organizatë terroriste, përgjegjëse për grushtin e shtetit në korrik të vitit 2016. FETÖ-nin arnavutlukta kalan son kalıntılarının da... Diskutuam në lidhje me pastrimin e mbetjeve të fundit të FETÖ-s që kanë mbetur në Shqipëri. Treguam djeshmërinë që ka Turqia ndaj kësaj çështje dhe diskutuam se çfarë hapash mund të hidhen konkretisht për këtë. Marrëdhëniet mes dy vendeve ishin në qendër të takimit mes dy ministrave të jashtëm. Hasani dhe Fidan nënvizuan rëndësinë e tallimit të raporteve mes dy vendeve në fusha me interes reciprok. Konstatuam se niveli I shkëmbimit vëllimit tregtisë në kuotën e gati 760 milion eurove nuk pasuron ndoshta realisht potencialin ekzistues midis dy vendeve, ndonse klima e të bërit biznes në Shqipëri është edhe favorshme. E jemi të vendosur që ky tregues të kaloj shifrën e 1 miliard eurove. Përshëndesim miratimin nga Parlamenti Turk, marrëveshjes për njohjen reciproke të lejeve të drejtimit dhe mirëpresim hyrjen sa më parë të saj në fuqi. Dy vendet kanë marrëdhënie të mira dhe kemi pasur mundësi të marrim pjesë në projekte të përbashkëta. Patëm një takim frytëdhënës dhe do të marrim në diskutim marrëdhëniet e mira mes dy vendeve dhe si t'i çojmë ato në nivel më të lartë. Shqipëria dhe Turqia janë të lidhura dhe jemi të vendosur për të vijuar bashkëpunimet në fushën e ekonomisë dhe tregtisë. Ka shumë fusha ku ne do të punojmë. Krye diplomati turk shfrytëzoi daljen para medjave për t'i bërë thirrje komunitetin ndërkombëtar që të mundësoj futje në Gaza të ndihmave humanitare.